Në ditën e Bajramit, për ata që shkojnë në haxh, është ibadeti i kurbanit, ndërsa për ata që shkojnë në haxh, pothuajse plotësohet ibadeti i haxhit. Në ditën e Bajramit kryhen shumica e obligimeve, mbeten edhe pak në 2 ditët vijuese, edhe kësaj përfundon haxhi. Dietarët kur kanë folë për vlerën e këtyre 10 ditëve, dikush prej tyre ka thonë, mbase për shkak se në këto 10 ditë mundet me u kry të gjitha obligimet e Islamit. Këtu takohen të gjitha veprimet e duhura, të gjitha ato vepra për uljet tonat, ato nënshtrimet tonat me të cilat e madhrojmë Allahun fuqiplot në formën më të plot, më të plotësume dhe më të lloj-llojshme. Është namazi, është agjërimi, është sadakaja, kurbani, është haxhi. Mos flasim për ato veprime tjera përcjellëse që janë të përditshme për besimtarin, sikurse është përmendja e Allahut, leximi i Kur'anit, teubeja dhe istighfari, edhe të gjitha punët e mira. Duke qenë tub këto mundësi, kësaj, për me e madhru Allahun fuqiplot, nuk ka qysh me u mendu ndryshe, përveç se këto ditë për një mend janë skajshmërisht madhështore.